U janë dashur më shumë se 5 orë negociata forcave të policisë për të bindur 31 vjeçarin nga fjeri Elton Meta, të ul Kalashnikovin me të cilin kërcenonte se do të vetë vritej në oborin e banesës së Vjerrit, në fshatin Zhupan të Fjerit. Vetëm rreth orës 03:25 të mëngjesit të kësaj të diele, policia ka bërë me dije se ai është dorëzuar, ndërsa ju sekuestrua automatiku dhe një gëzhoj. Pas shoqërimit të 31 vjeçarit, duket se kanë dalë dhe motive që quan këtë të fundit drejt këtij akti. Konflikti dhe gjelozia me bashkëshorten kanë bërë që Eltoni edhe më parë të paralajmëroj konfliktin, madje ka denoncuar në polici largimin e gruas nga shtëpia. Grindjet mes çiftit janë pohuar edhe nga nëna e babait 31 vjeçarit, që këtë të diel janë ndodhur pranë komisariatit në pritje për të takuar të birin. I them telefon, o ina, qa është kjo që bere? O ma tha unë se dua me djalin tenta. Po unë e kisha parë që shkrunde në telefon këshu, po qa bente e qyshte, do me tha nuk e dhja që ajo po na i punon dhe neve. Asë një gjerë nuk kam kuptua. E mora dhja dhe i thash, o hinat, keqe mami, se to një shmërzitu shumë i thashur. Ti e di që aji të do. Ik në shpi, thashur, mos të kalujem në ekstre. O mami tha, unë e di që kam bërë shumë gabime, tha, dhe nuk mund të rri, tha, unë duhet të ndajmë nga i, tha. Tha nusja, dhje. Djali ka ikur dhe nuk e di, ka ikur në mënyrë të pa ditur, do me dhe në drejtim pa ditur. E marim telefone ku je, o ma thot jam malë të morit, jam keq. O vlajte mami ktheu, se do të asgjidhim të problem. Ne se erdi policia shtetit në shpita, ju djali nuk e kini mirë. Do vras vetën, thosht e këporta, mund të dere shpis nëse nuk më zini qupën. I thot policia, toni dorzohu, unë do dorzohem, thot, për duhet shikoj nusën time me sy dhe qupën. Kemi një apel për nusën, duke që nësaj nuk të gjëndja ka përfundu për shkak të asaj. Unë kam vetëm këtë apel. Ajo paft a irë nga zanati dhe si që më nëziu mua pragun e shpis, këshu beft dhe asaj. Nuk kam me laf tjetër, se jam nëndë. Djali më ka denoncuar polici nusën. Policia nuk e ndihmoi. Djali ka luajtur depresion. Na gjeluzia që kishë gruja për burrin. Ka që më beti. Sepse thoj që gruja burri ka dashnojë, 3-4 dashnojë, ka që më beti. Mbrëmjen e së shtunës, rreth orës 22:50, i riu ka shkuar në oborin e banesës së Vjerrit të tij armatosur dhe kërcënonte se do të vetvritej me Kalashnikov. Në vendngjarje shkuan menjëherë shërbimet e policisë, të cilët negociuan me të, duke arritur ta nxjerrin nga obori i shtëpisë në orët e para të mëngjesit të së dielës. Elton Meta është vënën prangat e policisë në akuzën e armbajtjes pa leje, ushtrimit të dhunës në familje dhe kundërshtimit të punonjësve të policisë.